të bisedojmë tani për programin çka u ofrojmë njerëzve dhe cili është kredibiliteti jon dhe si do i realizojmë këto premtime. Për shembull, unë thash, përvoja ime, kontaktet që i kam krijuar nëpër botë, në telefonin tim kam numrat e njerëzve të cilët marrin vendime në botë, të cilët mund t'i thirrë në çdo moment dhe të kërkojnë ndihmë për shtetin tim, për njerëzit tonë. Prandaj kujtoj që në këtë debat duhet të folim për programin edhe atë çfarë ofrojmë njerëzve dhe mos pretendojmë të krijojmë iluzionin se ne jemi ndryshim. Ndryshimi është ai që e ka ndryshuar pozitën e shqiptarëve nga një popull i përjashtuar deri te kryeministri i parë. Ne kemi qenë popull i nënçmuar dhe marginalizuar. 0.2% shqiptarë në institucione shtetërore vetëm para 20 viteve. Sot e kemi kryeministrin, e kemi ministrin e jashtëm, ministrin e financave, kryetarin e Federatës së futbollit. Kemi gjitha institucionet për cilët kemi ëndruar të hymë brenda të kërkojmë shërbim. Tash ne ju udhëheqim. Kjo ndryshim